Dhe një mesazh që mori prej tyre dhe që u deklaruave publike ishte që në procesin e dialogut duhet me dojmos me qenë protagonist dhe përfshirë dhe shtetet bashkuara të Amerikës. Që është një kërkesë e natyrshme duke ditur që Bashkimi Evropian në sytë e Kosovës lë shumë për dëshiruar për sa i përket kredibilitetit. Për vite me radhë është parë që Bashkimi Evropian nuk ka përmbajtur ose nuk ka përmbushur atyre anëve të saja, po themi, të kësaj organizate të obligimeve, konkretisht kanë fjalën për liberalizimin e vizave. Kosovës i është dashur të ka përdi kritere shumë të repta e të ashpra për të përmbushur kërkesat që kërkoheshin nga Bashkimi Evropian për mundësuar liberalizimin e vizave, dhe faktikisht ajo gjë nuk ka ndodhur, sepse ka kaluar 5 vjet tashmë. Dhe Kosova është në momentin aktual një lloj getoje në zemër të Evropës, si vetëm vend që nuk ka liberalizim vizash. Kjo që ka ulur dimensionin e besueshmërisë në opinionin publik në Kosovë, prandaj ata kërkojnë gjithmonë më tepër një prezencë amerikane, qoftë edhe për ta garantuar. Pastuar këtu edhe fakti që Bashkimi Evropian ende ka 5 anëtar që nuk e njohin Kosovën, dhe kjo gjë është prapë një dështim i brendshëm Bashkimit Evropian, që pavarësisht të rezolutave të Parlamentit Evropian, kërkesave të Komisionit, asgjë nuk ka avancuar, qoftë me Greqinë, Slovakinë, Rumaninë, Kiprën, pra këto vendet dhe Spanjën, vendet që nuk e njohin Kosovën për Bashkimin Evropian.